Kalëm në lajmin e dytë të zgjeruar në një analizë nga analisti nga Prishtina Shkëlzen Maliqi, i cili pret që procesi i dialogut Kosovë-Serbi të vazhdojë edhe pas janarit të vitit të ardhshëm, që sipas tij do të jetë një skenar pozitiv dhe beson se Brukseli dhe Washingtoni tashmë kanë gjetur një formulë për zhbllokimin e negociatave. Mund të pritet që procesi të vazhdoj edhe pak më intensivisht, masa re qeverisë Serbisë për të lejuar hyrjen në Serbi të makinave me targat Kosovës nga 1 janari është një lloj njoftimi se do të zbatojnë disa marveshje dhe presin që marveshja e orit të filloj të zbatojt, deklaroj Maliqi duke shtuar se nga ana tjetër kemi patur një blokad 3-4 vitet e fundit, sepse si shta ai thelbi pra marveshja themelore për statutin nuk është zhvendosur. Kompromisi me propozimin franco-german është i tillë që Serbia nuk është e detyruar të nënshkruaj asgjë, nuk ka pse të ndryshoj kushtetutën apo të njohë Kosovën, por e një de fato sepse nuk do të krijojë një pengesë për dokumentet. Sipas kësaj formule mund të shkohet edhe më tutje, por të shohim nëse pala kosovare do të krijojë pengesa pasi Kurti ka zbatuar retorikën tashmë, teksa tha se do të përgatis vet draft statusin e bashkimit të komunave serbe. Ka deklaruar Maliqi, i cili gjithashtu ka thënë se pret që procesi i dialogu të filloj deri në mars, por që përshkak të gjithë situatës në Serbi, por edhe në Kosovë, është e paparashikueshme se si do të jetë. Si shta i qeveria në Serbi, duke vendosur që të lejoj qarkullimin e makinave me targa RKS, ka treguar gatishmërinë e saj për zbatimin e marveshjes, por mbetet të shihet se çfar do të bëj kryeministri Kosovës Albin Kurti. Maliqi ka theksuar gjithashtu se administrata e Brukselit në bashkëpunim me atë amerikane ka gjetur një formulë, tani thonë se nuk është e nevojshme as në shkrimi, por vetëm duke zbatuar marveshjen. Disa shenja tregojnë se po shkon në atë drejtim dhe do të kenë gjetur, thot, një mënyrë që të tregojnë se po shkon në një mekanizëm për të zhbllokuar dialogun. Më së shumti ka dyshime edhe te Vučić edhe te Kurti se do të përpiqen që të bëjnë diçka për këtë. Përsa i përket ndërmjetësimit në dialog, ata thonë se gjithçka ka marrë fund, ka theksuar analisti. I pyetur se sa real është afati i dhënë nga i dërguari i Bashkimit Evropian për dialog Miroslav Lajçak për zyrtarizimin e marrëveshjes në rrugën e normalizimit, pra deri në fund të janarit, Maliqi është shprehur se kjo periudhë kohore është optimale. Afatet janë realiste dhe mund të rregullohen. Kam dëgjuar që Kurti ka thënë se mund të finalizohet gjithçka në mars. Pra afatet janë realiste, por në fakt nuk janë, sepse politikanët janë të paparashikueshëm dhe situata është e tillë që ne jemi duke pritur zgjedhjet në SBA dhe BE gjatë vitit të ardhshëm. Procesi dialogut do të duhet të përfundojë para tyre, theksoi analisti nga Kosova.